28 pas atentatit ndaj bankierit Artan Santo. Hetimet vazhdojnë të jenë dinamike, ndërsa prokurori i përgjithshëm Adriatic Lalla në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtune ka zhvilluar një takim me strukturat e posaçme të hetimit, që po merren me zbardhjen e vrasjes duke vendosur në dispozicion të tyre të gjithë asistencën e nevojshme dhe metodat speciale të hetimit. Pak minuta pas këtij takimi, kryeprokurori Lalla ka pritur në zyren e tij dhe kreun e shërbimit informativ shtetror, i cili ka dorëzuar një dosje me informacione të vlefshme për hetimin në lidhje me personat e dyshuar të përfshirë në këtë atentat. Burime për një raport nga prokuroria e përgjithshme bëjnë me dije se përsa i përket hetimeve deri në këto momente, pista kryesore mbetet ajo e transaksioneve bankare, të cilat kalonin nëpërmjet bankës Credins, e pikërisht për të hetuar mbi këto procedura, është caktuar edhe një prokurori task forces. Po të njëjtat burime bëjnë me dije se është përpiluar një listë me 50 persona që do të merren në pyetje në lidhje me vrasjen, përfshi këtu edhe ortakët të njohurit, familjarët, por edhe personat që Santo ka mbajtur kontakte të drejtë për drejta nga pozicioni i drejtorit në bankën Credins. Ndërsa në personat e pyetur për ngjarje në këto momente veç të shoqëruarve nga policia e shtetit, janë edhe dy persona që ndodhen me masën e sigurisë arrest me burg. E bëhet fjalë për Kujtim Çelën, vllajin e Gëzim Çelës, të etiketuar si kreu një organizate të trafikut të narkotikëve, të goditur nga policia pak kohë më parë, si dhe Astrid Bushin. Njëherë zinjësia e posaçme hetimore ka dhënë dritën jeshile për vendosjen në përgjim të një numri të konsiderueshëm personash mes tyre dhe disa shtetas të huaj, të cilët janë të dyshuar si të implikuar me ngjarjen. Nga kamerat e sigurisë të cilat kanë filmuar të gjithë ngjarjen ka rezultuar se vrasja ka ndodhur në 14 sekonda, ndërsa dëshmia e personave okular ka faktuar se vrasësit janë shqiptar, pasi ata kanë komunikuar gjatë krimit duke kërcënuar rojen e bankës dhe policin rrugor në gjuhën shqipe, bëjnë me dije hetuesit.